Të kërkoj falje. Për keqkuptim, diçka që kam keqinterpretuar në ato momente. Më vjen keq që të vrava në ato momente që kam mbetur në nazin. Më vjen keq për atë gjestin. Më vjen mirë shumë për sjelljen që ke patur me mamin time, më ke mbushur zemrën atë ditë. E prandaj, të kërkoj falje. Kaq. Je e falur. Tani, pse ke kaq vështirë këtë gjë? Unë... Pse më bën kështu gjestesh? Për shembull, cila gjeste? Pse moj nuk je, ej, pse nuk je e dire, e drejtpërdrejtë, më direkt, direkt të reagosh, direkt në moment. Jo po, me kë je tu folë, po të them edhe ja, je tu folë me një njeri të panjohur, që je tu folë me mu. Kur kam pasur diçka me të thonë, a të kam marrë vetë. Absolutisht. A të kam thonë për gjitha. Kam diçka, e ke bërë ti Tani, po. Jo. E kam bo. Jo. E kam bo. Dhe të kërkesa që të kam bërë. Kur të kërkoj diçka, jo, kur të kërkoj diçka, prit tani. Ti s'm'i bën. Unë e ulem para teje, sepse vërtet dua të më të kërkoj diçka që të zgjasë jashtë. Ti s'po e ul hunën. Shumë e uli hunën. Kam bo diçka që që